E pati rahur fort në 12 raunde boksierën më të famshëm në Amerikë atë kohë. Por Elvir Muriqi nuk fitoj në fund pasi pikët i mori Antonio Traver për titullin botëror IBO në peshën gjysë më të rëndë. Pas këti meshi më 2007, Kosovo Kid zhvilloi edhe 9 lufta deri në qershor të vitit 2014. E pas 2 vitesh pauzë, Elvir Muriqi po paralajmëron rikthimin e sërishëm në ring. Kur nuk bokson për një kohë gjatë dhe e ki humbë meshin e fundit, normal që nuk ka me kohën diçka që është në top 10 ose diçka, nuk ka me kohën ndonjë bokser që është më i miri në botë, duhet më kthyer vet në formë. 37 vjeçari nga Peja ja ka vënë vetes një cak. Kam qenë me kry karrierë me fitore, normal i kam 47 meqe në profi, kam qenë mi bo 50 dhe me japë fund, po kësha pas qenë mi japë fundin me një mes të fort, me fitore të fort, edhe atër e di që edhe në kam pas një karrierë të mirë. Shka se rikëthimit që parashet të ndodhë në fund të kësaj vere, duke të jetë humbja fundit në New York më 2014. Me dëshirën temë, kësha pas qenë me buksu edhe njëre me bokserën e fundit që të kësha pasë të një rundi, kësha në kautu me se ka asë një humbje, Sean Manahan, kësha pasë jefë edhe një, për nuk e dija me e pa drejt, po me kry karjerën këmë qefë si do të qofë me një bokserë me e më të matë. Për kundër se nuk ka fituar titull botëror në karjerë, Elvir Muriqi thotë se krenohet me diçka tjetër. Krejtë më vardë me këmë pa bokserë, nuk është ku ki boksu, për shka ki boksu. Është krejt, dhe më thonjë, është me kënë kickboxing.